Ka shenja që edhe kur duken të pavetëdijshëm për atë që po ndodh përreth tyre, në të vërtetë po vëzhgojnë gjithçka. Ata mund të mos flasin më njëherë, ose të mos e lënë personin tjetër të mendojë se ka ndërpërsinë, por nuk lënë asgjë të kalojë pa u vënë re. Qofshin komente pasive, agresive apo tensione delikate, ata mund të shohin vërtet të dukshme dhe të kuptojnë të vërtetën. Gaforja. Inteligjenca emocionale e gafores është ndër më të zhvilluarat e zodiakut dhe intuita e tyre rrallit rrethon. Edhe pse shpesh duken të prekshëm ose të prirur për të mashtruar, në të vërtetë kuptojnë shumë më tepër se sa tregojnë. Shpesh zgjedhin të pretendojnë se gjithçka është në rregull, edhe kur e dinë se ka diçka që nuk po shkon mirë. Qëndrimi i tyre nuk ka për qëllim të luajë me personin tjetër. Përkundrazi, gafore e mban atë që ka perceptuar brenda dhe i kthehet asaj kur ndjen se ka ardhur koha për të përballur me të. Mirësia dhe qetësia e tyre nuk duhet të konsiderohen dobësi. Virgjëresha. Vëzhgimi është një nga pikat më të forta të kësaj shenje. Asnjë detaj nuk kalon pa vënë re nga virgjëresha, qofshin shprehje të vogla apo sjellje të çastit që zbulojnë diçka më shumë. Edhe nëse dikush beson se është mashtruar, ka të ngjarë që thjesht ka zgjedhur të mos flasë sepse nuk mendon se ja vlen të angazhohet, ose sepse po pret momentin e duhur për të marrë një qëndrim të qetë dhe të saktë. Peshorja. Butësia dhe pafajësia e dukshme peshorës mund të çojnë lehtësisht në përfundime të gabuara. Megjithatë, aftësia e tyre për të kuptuar se si funksionon dinamika sociale i bën ata veçanërisht të mprehtë. Ata mund të duken të gatshëm të bëjnë kompromis ose të bien dakord të ruajnë harmoninë, por kjo nuk do të thotë se janë të pavetëdijshëm për atë që po ndodh përreth tyre. Ata kanë aftësinë e rrallë për të udhëhequr sjelljen e të tjerëve pa e bërë të hapur, ndërsa gjithmonë qëndrojnë dy hapa përpara. Akrepi. Një nga shenjat më intuitive të zodiakut, akrepi lexon njerëzit me shumë pak informacion. Qetësia dhe jashtësia e tij shpesh keq interpretohen, por në realitet ai mbledh informacion dhe vlerëson situatat me aftësi të jashtëzakonshme. Aftësitë manipuluese të akrepit mund të përdoren dhe profesionalisht. Ai është aq i mirë në tërheqjen e fijeve, pa u vënë re. Mendimi i tij strategjik dhe durimi janë pikërisht ata që e bëjnë atë vërtet të rrezikshëm për ata që mendojnë se mund ta kalojnë.